Unja Lume Berisha, vi nga qyteti i bukur i Kamenicës. Është një qytet vërtet jashtëzakonisht i bukur, është i vogël, por për shkak se nuk ka perspektivë, të gjithë e lëm përkohësisht, por kur duam të qetësohemi, kthehemi sërish atje. Jam gazetare, punoj në radiotelevizionin e Kosovës. Në radiotelevizionin e Kosovës, përkatësisht në Radio Kosovë, që prej 10 viteve jam autore e një emisioni që titullohet Për një botë më të mirë, ku trajtoj tema sociale që prekin shoqërinë në përgjithësi, por në fokus kam gjithmonë personat me aftësi të kufizuara. Unë kam pas një fëmijëri jashtëzakonisht të lumtur, se për mi kam qenë gjithmonë e gëzuar, kam qenë një fëmijë energjik, prej asaj kohë dhe më thënë sa unë e mbaj mend, por edhe qysh më e vogël, gjithmonë më tregojnë se kam qenë një fëmijë shumë social, gjithmonë pozitive edhe e buzëqeshur. Ndoshta jo e qetë shumë rallë kam qenë, sepse siç më thonë prindërit e mi edhe familjarët, dhe më thonë, kam qenë gjithmonë e kuptueshme, ose normalisht kjo është merit e familjes, që më kanë mësuar se kur bën, bën, kur zbën, nuk duhet të shkojmë më tutje. Dhe më thonë, pasaj s'ka qenë edhe shumë e letë për mua, sepse në një moshë shumë të vogël, në sajet e një aksidenti, kam pata probleme me shikimin. Edhe si rjedhoj e këti aksidenti, unë pastaj u dashtë ndohem nga shoqëria, nga shoqet e mija të fëmiris, edhe të vazhdoj shkollën krej diku tjetër, ku është shkolla speciale për personat e verbër dhe ata me shikim të dëmtuar në Pej, për arsye se para viteve 2000, dhe më tha, nuk kanë ekzistuar shkollat gjithë përfshirëse, por është dashtë të ndohemi, dhe më tha, ashtu si që ka qenë reguluar. Pastaj atje, mund të them që filloj më ndej një etapë krejt tjetër e jetës. Nëse pyetem, a ka qenë e lehtë, mund të them se jo, për mua nuk ka qenë lehtë, kjo për arsye se më desh të ndohem nga familja, nuk e kam përjetu aq lehtë, sepse në familje jetoja me prindrit edhe me vllajën, me motrën, gjithse i 5 njerëz, ndërkaq kur shkova atje ka pas një numër jashtëzakonisht të madh të njerëzve, deri sa ndoshta u adaptova, dhe pse shumë e vështërsi jam adaptuar, nëse mund të quhet adaptim. Por, si do që tjetë, familja ime, dhe më thonë, me ngull më dërgojnë në shkollë, në mënyrë që mos të mbes as pak mbrapa. Ishte si ishte, përfundova atje shkollën, pastaj u ktheva në Kamenicë, si që thash, një qytet jashtëzakonisht i qetë, i bukur, i dashur për mua, por jo me perspektivë. Atëherë unë vazhdova me disa trajnime në mënyrë që ta gjeja vetë ndikund, por prapë se prapë përfundonin trajnimet edhe asgjë nga ajo punë. Pastaj vazhdova të bëj edhe disa kurse për gazetari në radiot lokale. Edhe atje më besoni punoja pa pagesë, vetëm e vetëm që ta zbrazi energjinë, sepse jam tip që nuk më pëlqen të rikot. Edhe erdhi një kohë që definitivisht vendosa që të largohem nga vendi, jo për diçka tjetër, por vetëm të shkoj dikund ku ligjet gjenë zbatueshmëri edhe
kjo kategori e shoqërisë, domethënë e ka vendin e merituar. I bëra tentativat e mia, domethënë bëra kërkesë në gjitha ambasadat e mundshme që janë këto në Republikën e Kosovës, por tri prej tyre, dhe më thanë, më kthejnë përgjigje, por si që e cekin gjdo intervistimen, më seriozja ishte ambasada e shteteve të bashkuara të Amerikës. Ata më trasin në një takim, edhe e dëgjojnë, dhe më thanë, kërkesën time verbalisht. Pastaj, kam vazhduar disa takime radhazi, edhe si përfundim, më këshillojnë që unë të ri këto në vendin tim, t'i kontriboj shoqërisë kosovare edhe normalisht t'a vazhdoj shkollimin këtu në Kosovë edhe normalisht të punoj. Në bas asaj kohë, dhe më thanë që flitet për vitin 2012-2013, unë e regjistroj fakultetin në Universitetin e Prishtinës, konkretisht Fakultetin e Gazetarisë. Edhe njëkohësisht që nga ajo kohë, dhe më thanë, punoj në Radio Kosovë, ku siç e përmenda, jam autore e emisionit Për një botë më të mirë. Në një kohë kam realizuar edhe një emision tjetër, por me kohën e pandemis, pastaj u vështirësuan disi, dhe më thanë, gjërat, situata rëndohej, unë kisha, dhe më thanë, gjithmonë takime me njerës, pasi që ka qenë edhe ai emision me intervista, edhe përkosisht u ndërpri, tani për tani jam vetëm me këtë emision edhe kështo. Dhe më thanë, ka qenë krejt akcidentale. Shiko, duke qenë se këtu tani normalisht mund të ndihen keq edhe njerëzit për katës, unë vetëm mund të them se si fëmi, dhe më thanë, duke luajtor, një vajzë, dhe më thanë, më ka shtyrë edhe unë kam rënë nga një lartësi jo shumë e madhe, por as e vogël për arsye se ajo ishte, dhe më thanë, pikrisht piknisja e ndryshimit të jetuarit tim. Unë si e vogël nuk, ndoshta nuk e më mbaj mend, sepse kanë qenë dikun 3 vjeqe gjysma, aty dikun rreth pa mbush 4 vjeqë, por normalisht që familja ime nuk e ka pritë mirë, sepse nuk është e lehtë faktikisht të përballohet një situatë e tillë. Unë shumë normale që nuk e kam ditë deri në një moshë të caktuar se çfarë ka qenë në pyetje ose si ka ardhë deri tek ndryshimi i ime, por më vonë, normalisht, edhe unë kam insistuar edhe i kam pyetë prindërit e mi se çka ka ndodhë, sepse normalisht kur lexon edhe ke dëshirë ta kuptosh pikërisht sepse ka ndodhë, dhe më thanë, pikërisht të konë kjo këndryshemi jetës. Edhe normalisht prindërit e mi me keqardje, por më kanë treguar. Tani e di, por jeta vazhdon, s'kemi qa bëjmë. Po, unë do më thonë definitivisht për ta kuptuar se nuk mund të shkoj në shkollë të bashku me shoqet e mia dhe arsyen e kam kuptuar pikërisht në moshën 6 vjeçare, kur edhe prindrit kanë vendosë që të më dërgojnë në shkollë, sepse nuk ma kanë humbër asë një vetë. Aty e kam kuptuar edhe
Si që edhe thash më heret, atëherë është dasht me do e mos që ta pranoj, sepse s'ka pas alternativ tjetër. Ndërkaq se kur e kam kuptu, natyresht në mosh madhore, kur kam qenë në shkollë të mesme, unë kam insistu edhe mandej prindrit e mi më kanë treguar se kjo ka ndodhe dhe. Të jem shumë e sinqert, normalisht që e keqja nuk pranohet let, por asnjëherë nuk e kam urrejt, do më thanë, as advice, as kënd, sepse nuk jam njeri që urrej. Nëse pyetem, a je ndje rënd, po normalisht, por që ka ndoshta ka bërë që t'jem më e qetë, ka bërë t'jem më e qetë se nuk kam lindur. Në më thonë, kjo ndështë ka qenë pjesa kur unë jam djerë më e qetë. Por për ndryshe, unë ju betohem që asniherë nuk kam shprej urrejtje, as atëherë, por as tani nuk ndjej urrejtje për advajt, sepse thash që nuk jam njeri që urrej. Di të fali, përpiqem të pranoj atë që ndoshta mua më ka ndodhur, por gjithmonë bëj thirrje që prindërit të bëjnë kujdes në edukimin e fëmijëve, të përpiqen maksimalisht të mësojnë fëmijët e tyre të jenë social edhe në një farë forme mos të jenë agresiv. Aq më pak kur domethënë i ofrohet një fëmiju tjetër, ashtu si që kam ofruar unë për ta përqafuar edhe për t'i dhënë dashuri. Po si jo, normalisht kemi kontakt, kam kontakt dhe me familjen. Me atë vajzën tani jo, sepse ajo jeton jashtë Jo kontakte të regullta, por normalisht kur takohemi flasim me gjitha, por edhe me familjen normalisht që kam kontakt. Tani më ka ndodhë. Nuk jam ajo që duhet ta filloj këtë bisedë. Për këtë arsye nuk kam vendos asnjëherë. Por ndoshta mund të thuhet se është jetë shpruar, jo. Nuk qëndron kjo asnjëherë tek unë, sepse dëshprimi normalisht i ndodhë çdo njeri jo. Qysh ndoshta më ndodhë dhe mua, por ndoshta mua jeta më ka mësuar ose kam personalitetin të tillë, këtë nuk di ta them, por mua nëse jeta mi jep 1 milion arsye për të qenë dëshpruar, unë jap miliarda arsye që nuk ka dëshprim të konë. Sepse thash jam tip shumë energjik, nëse diçka filloj edhe nuk përfundon, unë prap se prap nuk dëshprohem, sepse një fund gjithsesi e ka dhe një fillim tjetër. Normalisht që kontrollet oftalmologjike kanë qenë të rregullta, por krejt në atë kohë që i kanë thënë prindërve të mi, ka qenë ajo që faktikisht mjekimi mund të ndodhë, por gjithsesi kur të vjen një kohë që të avanson mjekësia, sepse problemi që ndronë tek nervi i syrit, dhe më thonë nervi që e përçanë sinjalin tek truri, dhe më thonë aj është dhe më thonë pa gjaksi, por fatë mirësisht që nuk është i vdekur. Edhe, dhe më thonë këtë ju a kanë thonë prindërve, e tani fatë mirësisht qysh edhe ju e thatë, tani më vetëm mjekësia ka avansuar, edhe normalisht që shpresat s'duhet humbur kur, duhet gjithmonë luftojmë për më të mirën, sepse sot në botë po shohim që ndoshta edhe nga një terë total, një person i verbër me vendosjen e atyre
Mieteve a pocipa vesic poi quenta nin mieksi, poi rikthehet drita, kështu që nuk duhet humbur asnjëherë shpresa, duhet vetëm të shpresojmë për më të mirën, sepse nëse jo këtu, normalisht në përvende tjera, tani si që di në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Izrael edhe atje, do më thënë janë duke u bërë këto operacione. Edhe tani së fundmi, nëse më pyet, nuk kam folur, do më thënë, me nënën ose me motrën, se si po ndihem, por gjithsesi, normalisht edhe këto kur lexojnë, siç lexoj edhe unë, e kanë atë mendimin pozitiv dhe normalisht gëzohen që po mbrin diçka e mirë për komunitetin e personave të verbër. Mirë po, në atë kohë normalisht që janë djerë shumë rënd, e tani besoj që vetëm janë më të qetë në këtë pikë. Po, ashtu është, ajo shkollë vërtet ka qenë shumë e mirë, ashtu si që thuani jo, por edhe vazhdon të jetë e mirë, prapse prapë edhe pse ka kaluar në tani të jetë si qendër burimore për mësim dhe këshillim. Unë nëse thash pak më heret, do më thonë, me zi se jam adaptuar, kjo nuk do të thotë se ka qenë shkolla e keqe, nuk do të thotë se ka qenë stafi punonjës aty jo i mirë, por me vetë faktin që për një periudhë shumë të shkurtër kohore më është dashtë të ndroj komplet të jetuarit, për këtë arsye thash për mua ka qenë goxha e vështirë, vetëm se modesht të ndahem nga familja, undava nga shoqet e mija, një si familjë do më thënë tur një mëndra, sepse duat them se shkolla e afër palatit ku unë jetoj është ndoshta 2-3 minuta, edhe tur një mëndra me shoqet e mija, si do të shkojmë në shkolle, të blejmë atë qante, këtë qante, ato fletore, më thetë, thash. Kjo ka qenë arsyeja që unë jam djerë më e mërzitur në atë periudhë kohore, sepse për ndryshë shkolla normalisht ka pranuar nxënësit, ka qenë konvikti, ushqimi ka qenë cilësor, kujdesi ka qenë në nivel, gjitha, vetëm kjo është arsyeja. E momentet që janë të paharuara, mandej mbasi vetëm u rita, po kam mjaft momente të paharuara, do më thënë, ndoshta të them, sot kur e kujtoj që kam shoqëri nga, po thuaj se gjithë Kosova. Fatmirësisht nuk kemi qenë shumë, por nëse vetëm nga një prej Kosovës, kjo i bie që nga e gjithë Kosova e kam nga një mik ose nga një mike. Nuk na bie shpesh të takohemi, por atëherë kur takohemi, normalisht i kujtojmë momentet e lumtura, ndoshta dhe momentet kur se cili prej nesh ka pas ndo një breng, jemi ullë, e kemi nda së bashku, kemi dhenë mendime, ndoshta se si mund të atë i kalojmë, qoftë një sfid, qoftë ndoshta një mërzip, ose të gjërat të tjera, por momente, ndoshta që asnjëherë nuk mund të harrohen, Arlinda, të them realitetin, atje çdo moment, për mua, flas, çdo moment ka qenë edhe vazhdon të jetë i paharrueshëm. Të ndoj diçka tani momentalisht, me të vërtet nuk po më kujtohet kështu të ndoj diçka, sepse po që se vendosën në peshore, unë them se të gjitha momentet janë të paharuara, qoftë nëse më ka munguar diçka, qoftë nëse më ka munguar familja, qoftë nëse ndoshta jam ullë me një shoqe, kam bisedu, qoftë nëse me një profesoresh, qoftë. Do më thënë, gjithë shka të unë është e paharueshme. Nuk di të ndaj një moment, edhe them, kjo është një moment që dallon prej të tjereve.
Nuk mund t'i ndaj, thash prindrit, motra, vllai, domethënë këta i kam ndier gjithmonë si zbrasti, por me raste gjithmonë më ka munguar edhe shoqëria. Do të thuash, por edhe atje ke pas shoqëri, po është e vërtet. Por në Kamenic, unë kam pas, dhe më shokët edhe shoqet që kanë qenë pa ndonjë aftësi të kufizuar, por aqë mirë më kanë trajtuar, aqë të kujdesshëm kanë qenë, sa që shpesh herë në pej kur kanë qenë, më kanë munguar lojrat që i kanë bërë me shokët edhe shoqet në Kamenic. Tani imagjino, do të ndalem në një moment për ta vërtetuar këtë që po them. Në pallatin ku unë jetoj, ekziston strehimoria. Edhe në atë strehimore, dhe më thonë, asë njëherë nuk janë fut njerëz, por vetëm ne që kemi luajtur fëmijët. Prej pallatit tim, dalja diku është tek shtëpia e mallrave. Në atë kohë, do më thonë, si fëmi, mua më kanë marrë shokët edhe shoqet edhe e kemi kaluat strehimore, që tani kur te kujtoj, më rënqethet trupi, do më thonë, nga friga, se do të isha fut kur. Por në atë kohë, do më thonë, jemi fut brenda. Pastaj kemi luajtur symbyllur aze. Gjitha lojrat që i kanë bërë fëmijët, tjerë i kanë bërë edhe unë. E, kjo ka qenë arsyeja që në pej mua më kanë munguar shumë ato lojra. Shumë, sepse prindërit e mi ju kanë treguar fëmijëve që po, lumja tani mundet me qenë normalisht shoqe me juve si që ka qenë gjithmonë, por vetëm duhet ta keni këtë kujdes, gjë që ata e kanë pasë. E kam pas atë kujdes edhe asë një herë të vetë me asë një gërvishje më të voglen nuk e kam pas kur unë kam luajtur me shokët edhe shoqet, dhe më thamë, para palatit. E, kjo, këto janë momentet që unë i kujtoj edhe ndoshta mund t'i diferencoj nga shkolla atje në Pej. Kjo fjala bullizim, Arlinda, tani ndoshta pa dashje, edhe ne tani kur bisedojmë, mund të thuash se me një fjallë umja me bullizoj, ose edhe anas hiltas. Por, sinqerisht të them, unë për vete asë një herë nuk jam ndjerë e tilë, për arsye se gjithmonë nëse unë e kam dëgjuar dikën duke thënë diçka, gjithsesi unë e kam kërkuar një sqarim. Asnjëherë nuk kam heshtur të them, e po u ndjeva e bullizuar se ma tha X, Y një fjalë. Nëse unë kam ndjerë që duhet të kërkoj sqarim nga i person, unë e kam kërkuar edhe me sqarim, pastaj e kam vendos vetë se a ka qenë bullizim apo ka qenë ndoshta diçka e paparamenduar. Tani ka gjithçka. Rrugës ka njerëz që lëshojnë fjalë. Rrugës, ndoshta në autobus ka njerëz që flet diçka. Por unë asnjëherë nuk kam dëgjuar dikush të flet kundrejt meje për aftësinë e kufizuar. Do më thonë, vetëm lëshojnë fjallë si që edhe i dëgjojmë që vërtet nuk janë as pak të hishme, zakonisht ndo prej veturave flasin njerës, që nuk është as pak e bukur ajo gjë, të bënd të ndjesh keq, por unë atë nuk e quaj bullizim, ajo është jo edukat. Definitivisht, kur dikujt i flet prej vetures, ose lëshon fjalë pa lidhje, ajo është një edukat tepër e ulët e personave.
por të jem e bullizuar në soje të aftësisë kufizuar, jo asnjëherë. Ta them këtë me sinqeritetin më të lartë të mundshëm. Sepse unë kam përfunduar edhe shkollën e lartë, dhe më thënë, studimet për gazetari, si që e përmenda edhe kretë në fillim të bisedës. Ndoshta mund dikush të thotë, e po atje mbase, jo asnjëherë. Madje, nëse përmenden momentet e lumtura, edhe që ndoshta kur njët nuk do t'i haroj, jam pikërisht momentet kur unë kam filluar studimet në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Filologjik, Departamenti i Gazetarisë. Aty kam pas kolegët që vërtet asnjë sekond nuk jam ndjerë bullizim. Do të thonë e anashkaluar, sepse për bullizim mos flasim. Asnjëherë s'kam qenë anashkaluar. Kam qenë definitivisht e barabart me ta. Pa çka se pastaj unë kam pas probleme ose vështirësi tjera me sigurimin e literaturës. Aty i kam pas problemet, por aq kanë qenë të sjellshëm, aq kanë qenë të ofert, aq kanë qenë miqësor, sa që edhe atë problem unë nuk e kam ndjerë që po e përjetoj çdo ditë të mundshme. Aty kanë qenë, mund të them, momentet e gëzimit, ka pas plot situata që ndoshta unë edhe sot i kujtoj, edhe do t'i kujtoj gjithmonë, sepse jam ndjerë definitivisht si kur të kemi studiuar që nga kopshti ose që nga parashkollori e deri atëherë kur na takuan studimet. Profesorët kanë qenë të jashtëzakonshëm, edhe gjej rastin që se cilin prej tyre ta falemderoj nga zemra. Jo që ndoshta kanë qenë mirë kuptues, por më kanë trajtuar aq mirë, sa që unë nëse e kam këtë sukses sot në punë, definitivisht e kam shkaku i profesorve. Po, e vërtet është që literatura ka munguar, por unë si që thash jam shumë këm gullëse. Nëse vendosi për diçka, definitivisht do ta qoj deri në fund. Unë vetëm i kam lutur profesorët që të jenë, dhe më thanë, të rept, kur është në pyetje, dhe më thanë, vendosja në note. Këtu flasim për provimet. E për punën e literaturës, ata s'kanë qenë as pak fajtorë, sepse aty është këtu hyn Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që definitivisht duhet ta bëjë këtë zgjidhje, por profesorët kanë qenë të jashtëzakonshëm, sepse tek provimet, tek ushtrimet, tek detyrat, tek leximi i literaturës shtesë, ata definitivisht kanë qenë të sinqertë. Pse them të sinqertë? Sepse më kanë trajtuar ndoshta barabart. Tani këtu, mbase pak, mbase kam pas mirë kuptim, por të them sinqerisht se kur jam pyetur në provime, këtu e vrej që më kanë trajtuar barabart, sepse nuk kanë bë tolerim. Me raste e kam plotësuar testin, por në shumicën e rasteve, unë jam pyetur me gojë, edhe kjo më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë, po e ripërsëris, nëse këtë sukses sot e kam në punë, e kam falë profesorëve që edhe njëherë po them i përshëndes edhe i falenderoj shumë që e kam pas atë qasje kundrejt meje. Përfundimisht,
ne vetë vetës ja hapim ose ja mbyllim dyert. Nëse ndalemi edhe pak këtu tek studimet, normalisht që nëse unë do të kisha kërkuar ose do t'i kisha lutur profesore që thjesht po dua të jem një gazetare, ju lutem ma jepni një notë, ju lutem ma kaloni vitin, andej këtej, po dhe do t'a kishim bërë ndoshta. Këtu të më falin profesore se po flas në emrin e tyre, por po them mbase nga mëshira dhe do t'a kishim bërë, sepse në mesin e qindra studenteve, hajde një kaloje dhe përfundon gjithçka. Por është e vërtet që unë nuk e kam toleru veten të vi deri në atë pikë, sepse për mua nuk ka qenë e rëndësishme vetëm një diplomë. Arlinda, diploma është vetëm një letër. Po pastaj çka? Unë nuk u nisa në fakultet që të mësoj edhe të kthehem prapë në qytetin tim, edhe dhe më thonë të rri dhe të vazhdojnë të dëshprohen. Por unë e fillova fakultetin për ta përfunduar edhe për të kontribuar për shoqëri, ashtu si që më këshilluan miqtë e mi Amerikan. E në rast se nuk do ta kisha përfunduar ose nuk do të kisha mësuar, çfarë kontributi do të jepja? Kjo është absurde nëse dikush vërtet kërkon që të thirret në shoqëri me një diplomë pa dije. Sepse edhe ju gazetare, unë gazetare edhe mund të quhemi. Por si po dalim te publiku? Kjo është pyetja që vërtet vetëm po ja japim përgjigjen. E unë fatmirësisht nuk e kam lejuar, nuk e kam toleruar një gjë të tillë që të marrë një diplomë pa dije. Edhe unë shpesh e kam dëgjuar këtë fjalën të thuhet zanat. Çdo profesion është zanat. Edhe profesioni i mjekut është një zanat, sepse unë atë profesion nuk e di. Por një mjek mund të bëhet gazetar. Një ekonomist mund të bëhet gazetar. Një jurist mund të bëhet gazetar. Por mund të bëhet gazetar vetëm në këto fushat përkatëse që unë i përmenda. Madje mund të bëhet një gazetar i jashtëzakonshëm. Por vërtet që të jesh i suksesshëm si gazetar, duhet që të dihet filli i profesionit. E ne, unë po flasë personalisht, po të mos kisha mësuar ashtu si që duhet. Vërtet, do të kisha pas shumë problem, ndoshta që të qasëm në problemet e shoqërisë, sepse për çdo javë trajtoj tema nga më të ndryshmet. E në rast se nuk do të kisha marrë shkollën ashtu si që duhet, ndoshta edhe me kohën do t'isha mësuar, por vërtet mua nuk më pëlqen një gjë e tillë që të punoj në diçka ku nuk jam e sigurt. Vërtet mua më pëlqen të eci, okej, me hapa të ngadalshëm, por të sigurt. Nuk më pëlqen të eci me hapa të mëdhej, por më pëlqen të eci me hapa të ngadalshëm edhe të sigurt, sepse edhe nëse rrezohesh, nuk lëndohesh fort. Zgjohesh pa lëndime. Kështu që mua kjo Arlinda më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që të jam kjo që jam sot. Nuk them se jam kush e di se kush, por me atë që kam bërë deri sot, mund të them se ja kam dalë që të jap një kontribut sa do të vogël për shoqërinë. Unë temave sociale, temave shoqërore nuk ju iki asnjëherë. Emisioni që unë jam autore titullohet Për një botë më të mirë. Në të vërtetë, për një botë më të mirë ka nevojë çdo kush.
ce-i bine e că për çdo segment të shoqërisë unë trajtoj tema. Po si që thash, e fokus ju jap temave që kanë të bëjnë me personat me aftësi të kufizuara. Ka pas Arlinda tema nga më të ndryshmet që unë kam trajtuar, dhe më thënë qoftë për personat me sindromën Down, qoftë për personat me autizëm, personat e verbër, personat me aftësi të kufizuara fizike. Do më thonë, tani mos t'i numroj të gjitha kategorit, por në një kohë, nuk e mbaj mend tani vitin kur ka qenë, kur në librat e biologjisë personat me sindromën Down janë ofenduar, nuk do t'i kthehem asaj teme, sepse ka qenë goxha e përhapur në shoqëri, goxha është diskutuar për këtë çështje, por jam shumë e lumtur që në mesin e shumë gazetarëve, në mesin e shumë personave nga shoqëria civile, kam qenë edhe unë që kam ngritë zërin edhe kemi bërë që përfundimisht ai problem të zgjidhet, të rregullohet ai problem në libra edhe sot, edhe nëse personat me sindromën Down studiojnë në klasa gjithë përfshirëse, përfundimisht nuk do të hasin në atë term. Sepse përpara edhe kanë mund ndoshta ta anashkalojnë atë term, edhe nëse e kanë parë, nuk e kanë thënë, por fatkesia ka qëndruar në atë se ndoshta sot kur është spjeguar ajo një simsimore, njëri nga nxënësit nuk ka qenë në klasë edhe ai ose ajo nuk ka pas mundësi ta dëgjoj profesorin duke thënë se po kështu thuhet, por ju mos e thuani sepse është gabim teknik. Kështu që ajo ka qenë një rast që jam shumë e lumtur. Pastaj ka pas edhe raste tjera kur sikur unë tani që jam te kjo në një emision ku po konsideroj edhe po uroj të jem një storje motivuese për të tjerët. Edhe tek emisioni jem ka pas storje motivuese. Madje ka pas storje motivuese edhe që nuk i takojnë personave me aftësi të kufizuara. Më besoni që unë edhe nëse thuhet që jam e fortë, jam këmbë ngulëse, mua më ka ndihmuar edhe tëftuarit e mi, sepse nga secili, nëse ka marrë nga një element, atëherë unë e kam vendosur tek karakteri im, edhe sot e asaj dite më ndihmon, dhe më thonë, që t'jem të themi e sukseshme. Ata janë shumë të lumtur, ata madje shpesh herë në biseda të kafes të themi, ju rikthehemi atyre momenteve, ju rikthehemi disa situatave që atë ko jemi ndirë ndoshta më rëndë, nuk e kemi përjetuar edhe aqë letë, por sot ndoshta i shohim me një sportivitet, të denë se e shohim që a nga dalë, po të kishim menduar ndoshta dhe atëherë si kur sot nuk do të kishim qenë dhe ndoshta aqë shumë të mërzitor, sepse prapë se prapë raste të ndryshme, dhe më thonë, në përbotë, kur i dëgjon edhe rëfimet e tyre, gjithsesi të bën edhe të reflektosh, Arlinda. Pastaj, unë e përmenda edhe storjet e suksesit, storjet motivuese të personave që nuk ka ndonjë aftësi të kufizuar, që unë i kam intervistuar në emisionin tim, edhe ato kanë qenë një rast tjetër që të bëjnë të reflektosh. Sepse për shembull
Ta them një shembul, unë them që kam pas vështirësi në shkollim. Ai tjetri thot kam pas vështirësi në shkollim sepse nuk e kam pas një pjerrin. Ose ai tjetri thot po unë nuk e kam pas gjuhën e shenjave, më është dashtë të gjindem ashtu siç kam ditë dhe kam mundur. Por më besoni se ka njerëz shumë të njohur për neve që kur i kanë rëfyër, dhe më thanë, storjet e tyre të ekon, me qëfar vështërsi janë balafaquar deri sa kanë përfunduar studimet, e vërtet kjo më ka bërë të reflektoj të them, aha, nga dalë. Po këti personi nuk i ka munguar shikimi, nuk i ka munguar lëvizja, dëgjimin e ka pas, gjitha. Por edhe ky pas ka pas këto probleme, edhe e sheh se ja ka dalë. Natyrisht nuk i ka pas problemet me literaturë, me qasje, me gjitha, por i ka pas problemet ekonomike, nuk ka pas ndoshta ku të qëndroj. Madje një rast është kur më ka treguar se në vend të shokut ka qëndruar në konvikt, ka pas rrezik të vjen në sigurimi ta nxjerr në mes të natës jashtë. Edhe këto janë probleme që ani pse nuk janë ballafaquar on, është ballafaquar personi përkatës, e që këto rrëfime shumë shpejt besoj se do të dalin në librin tim të tretë që tani vetëm është, domethënë, i gatshëm, vetëm po pret dritën e botimit. Është një libër që pikërisht i sjell këto rrëfime. Ky është njëri nga 10 rrëfimet që do të dalin në këtë libër e që janë të gjithë persona që nuk kanë ndonjë aftësi të kufizuar, por që edhe ata gjatë jetës së tyre janë ballafaquar me vështirësi derisa kanë arritur tek suksesi që vetëm sot e gëzojnë. Faleminderit për pyetjen. Unë këtë rast, përveç se do t'a veçoja familjen time, t'a falemderoj, do t'a falemderoja, normalisht në radhë pare falemderoj Zotin, pastaj vjen familja, do t'a falemderoj jashtë zakonisht stafin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse ata janë pikrisht ata njerës që kanë bërë të jetë luma kjo që jam sot. Profesionalisht e kam fjallën. Pastaj do t'i falenderoj profesorët e fakultetit të gazetaris në Universitetin e Prishtinës. Do t'a falenderoja stafin e punës ku unë punoj, që vërtet edhe ata janë shumë miqësor edhe më kanë pranuar jashtëzakonisht mirë. Kolegët e fakultetit, Arlinda, janë shumë vërtet, unë e ndjej për obligim që t'i falenderoj të gjithë, sepse se cili prej tyre më ka bërë që të ndihem mirë, kështu që nuk mund t'i anashkaloj. Më that një person ose dy, por unë vërtet këtu nuk mund t'i ndaj këta që vetëm sa i përmenda. Kështu që të gjithë i falenderoj nga zemra edhe uroj më të miren e mundshme për se cilin për tyre, sepse janë qindra, janë shumë për t'i përmendur emër për emër, por të gjithë ata që më njohin e kuptojnë se për të gjithë ata kam falemderim të veçantë. Nga zemra po ja them se i cilit. Edhe njëherë po kthehem atje në fillim ku thash, nëse jeta të jep disa arsye sfiduse, ju tregoja një jetës shumë fesh më shumë arsye që mund t'ja delni. Mua për vete, sinceriteti, përgjegjësia edhe të qenit e drejt për drejt më ka ndihmuar shumë në jetë. Andaj, unë i bëj thirrje se i cilit prej jush që
nëse jeni të përgjegjshëm, të sinqert, edhe nëse jeni të drejt për drejt, asnjëherë nuk keni për të ngecur në rrugë. Gjithmonë, këto tri elemente do t'ju qojnë për para. Mua më kanë quar për para, por shpresoj që edhe se cilin prej juve do t'a ndihmoj se cili element që unë e përmenda.